editoriali Koha Jon. Ali da Srbija ne samo da želi mir, već da ćemo dati sve od sebe da taj mir... Srbija nuk po efshe se kërkon rikthim në Kosovë, pra në esens kërkon të vazhdoj luftën. Dërru, po përmërton që atë e ku përthëm. Nuk në përshirin në urem të... Situata në kufiri mes Kosovës dhe Serbisë është shumë e tensionuar, ai sa mjafton një shkrepse që të hidhen mbi benzinën e gatshme në kufirin Tarës dhe nuk dihet se si përfundon. Për të tretën ditë me radhë, rrugët që të çojnë në dy vend kalimet kufitare nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë në veriun e vendit vazhdojnë të mbahen të bllokuara nga grupe serbësh. E ndërsa nga ana tjetër, vazhdojnë thirrjet e diplomatëve perëndimor për heqjen e tyre dhe kthimin e palëve në tryezën e bisedimeve. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti u bëri thirrje të dielën forcave të KFOR-it që të garantojnë lirinë e lëvizjes duke shbllokuar rrugët në veri të Kosovës, ndërsa akuzoi Serbinë për mbështetje të bandave kriminale që sipas tij po bëjnë përpjekje për të destabilizuar Kosovën. Paligjshmëria nuk do të tolerohet, nuk do të durohet në asnjë pjesë të vendit tonë. Unë ftoj gjithë serbët në Kosovë që të punojnë bashkë me neve, të jetojnë bashkë me neve, të kuvendojnë bashkë me neve, të qeverisin bashkë me neve. Beogradi ndërkaq akuzon Prishtinën për situatën në veri të Kosovës. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se ajo çfarë po ndodh aktualisht është një përpjekje për të përmbydhur problemin serb në Kosovë, për të cilin po marrin pjesë Albin Kurti, pra Prishtina, por edhe një pjesë e mirë e bashkësive ndërkombëtare. E mëtej Vučić tha të hënën se do t'i dërgoj kërkesë komandantit të misionit të NATO-s në Kosovë dhe KFOR për të lejuar thimin e njëmi forcave serbe të sigurisë në Kosovë, në bazë të rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Paralajmërimi i tij përsëritur prej ditësh është pritur me reagime të ashpra nga autoritetet në Prishtinë, të cilët thanë se kjo paraqet kërcënim me agresion për Kosovën. E ndërkohë forcat e NATO-s e as diplomatët perëndimor në Prishtinë nuk e kanë komentuar këtë kërkesë, që të cilën ministra e jashtme gjermane Annalena Baerbock e cilësoi të dielën plotësisht të papranueshme. Por, kryeministri kosovar Albin Kurti është prerur i prerë kundër kërkesave serbe. Kush e instrumentalizon dallimin sepse do territorin tonë. Edhe kur e pan që nuk po kanë sukses me ndarjen në shqiptar dhe serb, e than serbët në veri janë ndryshe prej këtyre një. Unë besoj që betejë kryesore sot është betejë për mbështetjen e mekanizmave tonë shtetëror dhe për fuqizimin e shpjegimit të vërtet për situatën në teren. Nga njësaj dhe presidenti e Kosovës Vjosa Osmani vendosi të shtyjë zgjedhjet në veriun e Kosovës, çka duhet të ndikonte në uljen e tensioneve. Mirë po duket hapur se mercenarë serbë në ato zona kanë mbështetjen e qeverisë dhe të shtetit serbë, pasi nuk shpjegohet fakti se akoma serbët mbajnë të bllokuara pikat kufitare me automjete të vendosura në mes të rrugës apo duke qelluar mbi forcat e policisë së Kosovës dhe të KFOR-it. Situata po mbahet me kujdes nën kontroll nga NATO dhe KFOR-i, por ajo që kërkon presidenti serb Aleksandar Vučić për të dërguar ushtrinë e tij në ato rajone, kjo është provokuese dhe e papranueshme. Benzina është hedhur nga pala serbe, dhe mjafton që urdhri nga Beogradi të shkojë tek mercenarët e atyre zonave, atëherë zjarri nuk përfshin vetëm dy shtete, por edhe rajonin. E ndërkohë Malizi ka rritur buxhetin për ushtrinë dhe pajisjet e tjera, e kjo të bën të mendosh se Serbia mbetet rrezik në Ballkan për shqiptarët. Editoriali Koha Jon.